E mirë, na tregon një teknik shpejt që të na shpërthejnë shitjet. Se të gjithë thonë kështu, bëj kështu, po më thuaj diçka të shpejt se si këta njerëz shkojnë të hënën edhe të rrizin shitjet e tyre, ti bëjnë bosin ose veten e tyre të lumtur. Po, kjo është një pyetje që ma bëjnë shpesh edhe unë e kam quajtur një teknik, që teknika sniper, e cila është një teknik shitje. Do të kesh sniper me vete? Jo, nëse ti e përdor mirë këtë teknik, ti mund të bësh miliona. Përpara se ta tregoj këtë teknik, do kisha dëshirë që të bënim një demonstrim të vogël. Po, i kam unë lekë. Po, mund të nxjerrim nga nëse merrni pjesë te ky demonstrimi, do ishte më juve do përfshiheshit më shumë dhe do e kuptoni më mirë këtë ushtrim. Nxjerrim një kartë monedh nga portofoli. Nga portofoli nxjerrim një kartë monedh, çardo lloj kartë monedhe. Po 2000 lekë se çfarë nxjerrsh? Po jo, mund tjetë, qëfar do lojë vlerë tjetë? Pa. Unë duke qenë se ka marrë di përgatit. Okej, unë ka marrë... Edhe kjo e jote është se ma dhe që pare kërë ishëm atë. Unë këtu ka marrë në 100 euro. Okej? Tani, do bëjmë të demonstrimin për të kuptuar se si funksionon gjëja. Do bëjmë thjesht një demonstrim. Unë kam 100 euro. Edhe unë kam 100 euro. Dhe Ermali ka 100 euro. Tani, unë do bëj një biznes me Ermalin, okej? Unë do bëj një biznes me Ermalin. Unë kam 100 euro. Dhe unë kam 100 euro. Dhe aja për Ermalit. Ja për Mirit. Dhe neve bëjmë një shkëmbim. Unë kam 100 euro prap, Ermali ka prap 100 euro. Qa ndodhi këtu? Asgjë emocionuese. Ka ne emocion, ka ne asgjë. 100 euro, 100 euro. A ndryshoj pasuria ime? Jo, zero. A ndryshoj pasuria jote? Jo. Qarë, sepse ndodhi kjo veprimi që 100 euro, 100 euro. Ta që ta provoj prap. E bëjmë prap 100 euro? Po. Jo, prap 100 euro. Imagino tani që këtë veprim, neve ta bëjmë disa herë në vite. Ta bëjmë në dit. Ta bëjmë 100 herë në dit. Ky veprim, jo vetëm që as pak nuk nga motivon, por janë këto tjerë që shofin, thonë, po këto janë mirë, janë dy njerëz si po shkëmbejnë nga 100 euro dhe... Aja së është gjë normale, dhe djemë të qmëndur. Se sepse nuk ka kuptim. Në që fësa unë t'japë në 100 euro, ti mua më jepë në 100 euro, qa kuptimi ka? Qarë interesi ka këtu, ku është motivimi këtu? Ama, në që fësa unë të mërmalë, qiko, unë do të t'japë në 100 euro, edhe ti më jepë 50 euro. 50 euro, që ma dhe dhe këtë për jashtë. Po, atere, nëse kënë ndodhë, kënë ndryshim ndodhë, të po e marë unë... A jemi të motivuar për ta bërë këtë veprim? Po, unë jam shumë i motivuar për ta bërë këtë veprim. Okej. Unë që dhash 50 mora e 100? Pa tiri që po. Në qovë sa unë dhe, qiko, Ermal, mos mje 50 euro, po mje 10 euro. Dhe unë do të t'japë 100 euro. A je i motivuar për ta bërë këtë? Unë do të t'japë 100 euro, kurse ti do m'japësh mua 10 euro. Po, mërë bëjmë të kur dush. Pa tiri që po. Në qovë dhe se neve do t'a bëjmë... Gjithë ditën. Po, qovë sa unë do të dhemë, jo 10 euro, po 1 euro. Atere, akoma më tepër. Po? Kush jam unë njërë, se s'kuptova? Thjesht një person që neve po bëjmë biznes. Po. Oke? Dakor. Pra, në qoftë se neve kemi një ndryshim në vlerë, pra, më jep 1 euro, jap 100 euro, Ermali ka kuptim biznesi dhe ka interes bëjë biznes me mua. Oke? Oke, kuptova. A, e kuptova. Po, e kuptova. Tani, ky ishte shëmbulli për të treguar se si funksionon të bësh një biznes. Në qoftë se biznesi ka vetëm thjesht shkëmbim vlerash, ai biznes nuk funksionon, është i predispozuar që mos të heci për para. Tani vim tek pjesa e closing. Qa do me thënë closing? Në regull, mi e përto të ashtë se do i gi prapë më vonë. Demonstrimi është i tillë. Si funksionon puna e closing? Në momentin që neve, closing si është një term teknik që neve përdorim për... Me marrë lekët. Për të thënë shitja superiore, janë është termi sales edhe është termi closer. Closer janë ata që janë nivelli më superior. Tani, kjo është një leksion kyç. E vetë me arsye që gjithë se cili nga neve blen një produkt, është sepse vlera e përfitimit nga ky produkt është më e madhe se sa lekët që unë paguaj. Ta themi dhe njerë, nuk e ti mund të nxjerrim pak edhe aty. E vetë me arsye që neve blenjë diçka, që blenjë një produkt, okay? E vetë me arsye, është nëse unë vlerësoj që vlera e produktit që marë është më e madhe
Se sa vlera e parave që kam. Se sa lege të ta që jep. Se sa lege që jep. Një shembull konkret. Marim një shishe ujë. Edhe blejmë një shishe ujë, edhe në qëse unë e blejmë market, kushton 50 lekë. Unë jam shumë i lumtur për ta blerë, sepse shua jetin. Këtë shishe në ujë, në qëse unë e marë në hotel. Në hotel kushton 1500 lekë. A do e blej? Po, pa tjetër. Jam shumë i lumtur sepse nuk dal nga dhoma hotelit. Ama, në qëfëse unë jam në shkretë të tjerë, edhe del kjo ujë, a i kushton 15.000 lekë, dhe unë jam shumë interesuar për ta blerë, sepse shpëtoj ka vdekje. Yes. Pra, është njëti produkt në vlerat të ndryshme që neve na bëri kuptimin që bëjmë biznes, ta blejmë edhe ta shijojmë. Tani, kështu funksionon në botën e shitjeve dhe kemi një skicë. Mund ta kemi pak atë skicën. Në gjuhën teknike, unë e quaj trekëndëshi i tre pëve. Në fillim, ti ke atë që quhet produkti. Okay? Produkti. Pastaj vjen prospekti. Prospekti është një term teknik që neve përdorim për... është një klient i cili nuk ka blerë akoma tek ty, është i dyshuar, nuk e dim. Do blej, s'do blej, se dim e të themi prospekt. Okay? Dhe treta është problemi, problem. Në closing, neve gjithmonë fokusohemi të prospekti, dëgjojmë shumë mirë prospektin, dhe mundohemi dhe kuptojmë shumë mirë problemin. Prospekt, problem. Në qoftë se unë nuk kam dëgjuar mirë prospektin dhe nuk kam kuptuar mirë problemi, atëherë çfarë kuptimi ka produkti? Unë nuk kam kredibilitetin edhe të bëj një ofertë, apo të shkruaj një mesazh, apo të bëj një ofertë, të tregoj për ato tiparet e produktit tim, sepse kjo nuk kam autoritetin e duhur për ta bërë këtë gjë. Pse? Sepse unë nuk kam dëgjuar as prospektin, as problemin. Unë këtu nuk jam asgjë për të shitur, ose asgjë për të treguar një e shiko, unë kam këto produkte për shitur. E vetëm mënyrë se si neve funksionojmë është e tillë që gjithmonë fokusohemi tek problemi. Pse kemi ardhur neve te ky trajnimi? Kemi ardhur te ky trajnimi për një problem për të zgjidhur, që mund të jetë dëshira për rritje, dëshira për të mësuar më shumë, dëshira për njohje, për connection, dëshira për të argëtuar. Po, kanë ardhur ca njerëz për gjujtu. Për njohje. Dhe në këtë lloj forme, apo kush është direkte në shitje direkte, dëshiron që të rrisi shitjet e veta dhe dëshiron që të shpërthejnë shitjet edhe të ecim më përpara. Atëherë ti ke ardhur këtu për të zgjidhur këtë problem. Atëherë ti nuk do ishe këtu nëse nuk do të mësoje një mënyrë, nuk kishe dëshirë për të mësuar një mënyrë më të mirë për të shitur, apo një mënyrë më të shpejtë apo më të lehtë. Nëse të duhet një makinë për ta bërë këtë, këtu është një numër telefoni i cili unë ju sugjeroj që të shkruani një mesazh vetëm nëse juve mendoni që keni një problem. Keni një problem, doni të rrisni shitjet, doni të rrisni ekipin, skuadrën, doni që gjeni një mënyrë, por dhe gjithmonë është ajo shpreha që nëse juve mendoni që kjo ju bën punë, nëse mendoni që stafi jon është ai lloj stafi i cili mundet t'ju zgjidhë këtë problem. Në të kundërt pasaj, kjo është ajo diferenca që quhet me closing. Thank you Ermir. Besoj që na vatë samësime shumë të mira për shitjen, por jo vedhëm për shitësat edhe për ato drejtuesat e biznesit, sepse në fakt, në qovë se ke makinerin e shitjes në regull, biznesit pojesën, në qovë se këputet shitja, do të thotë që është fik motori. Gjitha departamentet dhjera mund të funksionojnë, po spate shitje, që në gjithë këtë drutë, asë njënë s'po e ble produktin tëndë. Skaletën të lutëm, dikush skaletën. Po, do të takojmë në shtëpi apo? Jam mbaruar kaq gjithë. Faleminderit shumë Ermir. Faleminderit që të kem pëlqyer. Thank you. Një dorë tjetër për Ermir Babashin. Thank you. Okay. Thank you. Mund të ulemi pak shiko. Kur unë marrë njerëz, mund përqenë shumë shitësat, se unë vdes për të bërë shitje. Shitje, marketing, e kam këshu. Ma e pitë produkt, unë të ashes. Por të ashes që ose produkti vlenë. Ani, janë ca njerës që shesin ca produkte që nuk i pëlqejnë, që besojnë që nuk funksionojnë. Edhe
dështojnë pasaj. Dhe, pse, sepse ata besojnë që këtë produkt nuk e bë punën. E s'ka si të dashesi. Por, ka si të dashesi thirë që e bë shumë mirë, e besojnë produktin, e bë shumë mirë prezentimin, e din shumë mirë nevojën e klientit, ta bë shumë mirë skriptin, ta prezentojnë shumë mirë, okej. Kur vje puna ke closing, ke kjo që tharë miri, mi e plekët, kanë turp. Kanë turpër. Po them, a prezentove po? E bërë po? Kush, pëse mbylle? Pëse mori lekët? Vjen zorë. Si të vjen zorë, më vla? Mirë më vla lekët. Nuk i them dot. Nuk i thu dot, po nuk e po shitje. Që ose ti nuk i thu dot klientit, mjep lekët. Edhe, i mbledhë ato shitësat, i them, shiko të shi. Fokuso këtu, është kush ki klienti, edhe i thuash, dhe shofësh në sy, edhe i thuash, më jep mua lekët e tua. Lekët e tua mi jep mua. Dhe ke gjithë në drejtën e botës që t'ja kërkosh lekët, në që ose ti ke zgjidhë një hall të klienti. Jep ola lekët, atë përqen produkti. Po, po, më përqen shumë. Atë bo punë, po, po, më bo punë. Mi jep lekët. Rinj, edhe, hej, është një dhimbje. Pse është kjo? Sepse gjithmonë, ne kemi frikë nga refuzimet, jo po na thonë, jo po s'na thonë. Quna dhe gosa, në që se jeni në shqitje, në që se jeni në marketing, lexoni libër shqitjes ose marketingu. Ka shumë shqitësa që nuk kanë lexuar i heri libër shqitjes. Ka shumë njerëz që drejtojnë biznes, nuk din fare që alloj libri i biznesit ke lexuar për leadershipin, për menaxhimin, për... Well, ke qenë kamarier, tani i bone ca lek, e morë biznesin kontrolu, bërë përnari biznesit, vazhdo bo prap kamarier. Nuk e më kamarieri, ti du të mësorë si bëhet biznes. Dhe ty bësh aty lartë dhe ti marrësh timonin, e të mësorë si ta pilotosh. Ka njerëz shumë të mirë, që duan t'i bëjnë gjërat, pa dhe duan t'i dinë gjërat rastësisht. Mëso vëlla, mëso, lexoj libër. Kur marr njerëz për shumë, i marr njerëz gjithmonë kush punon me mua, kam drejtuesa, kam HR, MR, PR. Po në fund fare, kur janë pozicione të mira, do që të janë të rëndësishme, intervistën e fundit e bëjun. Bëjmë tre intervista në tre vende ndryshme, me tre njerëz ndryshëm, madje sa herë kur bëhet intervista, bilis, po ju japi teknik. Hera më e mirë, do më thënë, që ju të shikoni punojnësin në një gjendje perfekte, është e intervista e punës. Pastaj këta se shpësojnë një rënje të vogël. Aty një intervjist janë shumë zjartë. Por ka dhe i teknikë shumë interesante që ti kërë e merë tre herë një intervjist, në treve në ndryshme, a i cilët ndryshe. Dhe ti e kupton vërtet, a është kjo i duri apo jo. Edhe teknika e fundit bonus është që ti, masi e kalon dhe herën e fundit, e lë që të ri me ca punonjës në mënyrë të rastishme. Aty e të regon vetën kush është vërtet. Edhe ti e kupton që po merë në punë një kriminel, që të shitu shumë mirë në intervjist. Një nga të intervjistat, unë i pys, kam shumë qef njërës që ledzojnë. Edhe unë i pys gjithë njërës që punojnë, të them, ledzon? Po, sot ledzoj. Po që ledzon? Nëna dhe fëmija, që janë këto librat. Po, e pyten, edhe, njëzë janë të motivumë, për shumë, kur vinë intervjistit, thonë, po, ledzoj. Kur një ditë kam pa njonin, që betohem shqisëri vërtet, vjen tipi, e dhe unë, ishte për shqitës kjo. I them, ledzon? Shikor, ma në tha, unë nuk ledzoj, por nuk i para gjykoj këta që ledzojnë. Po ku ishëm? Di për jashtë. E, është dorën tuaj të vendosni, ta bëni ose mos ta bëni ndryshimin. Oke? Kështu që, tani jemi shumë afër, po dëshkojmë të shqitë dhe vendosim sa qëllime. Oke? Do vendosim sa qëllime, por para se të vendosim qëllimet, a është Vanessa këtu? Vanessa, bëjnë që këtë kamerës dhe bëjmë tani atë gjëndjen. Ano, oke, oke, atë pitbullin, I feel good. Se, ju ka rëmë pak energjiat, dikush më tha, pse bo ka që ftofët salën? E bëj ftofët, se po ta bëjnë ngrofët, dhe ju kishtë e rënë një raj jarga, dhe të shi, duke fjetë. E bëj ftofët, sepse truri në këtë mjedis është i zgjuar, dhe është gati për të shpërthyer në një moment densërimi. Nuk ka gjë më çuditshme që për ca njerëz që nuk i kuptojnë këto trajnime tona që vim nga jashtë, që të shohin ca njerëz që janë zgjuar mëngjes dhe në orën 9 bëjnë kështu, kërcejnë sikur të ishte ora 3 e natës, edhe kanë pi dy shishe vodka.
Pa ka gjë më të mrekullueshme se sa ti ta komandosh gjendjen tënde dhe thosh, unë tani do jem energjik. Edhe karajçik. Gjendja, po un kam kontroll të ndryshoj gjendjen, si mësum diesi kontrollohet gjendja dhe një nga këto është të lëvizësh. Kështu që unë tani duhet të t'ju shoj gjithve, sepse do bëjmë atë lëvizjen.